Ky është Nesim Pera, një pogradecar i cili jeton prej vitesh emigrant në Itali. Këtë vit teksa është kthyer me pushimet e verës, ai u angazhua që të ndërtonte një qendër ditore për pensionistët e lagjes së tij. Nesimi e ka ndërtuar të gjithë këtë qendër me shpenzimet e tij personale, ndërsa thotë se ajo nuk do të shërbejë vetëm për verën, por edhe për dimrin. Ideja ime ka ardhur, sepse këta zotërin këta plejti që gonja këtu, në kohët e lagështi është shqipë, të borë, ftotë, edhe kalonja me makinë këtu që gonja, pëse mos bej unë gjeta dhurë për këta plejtë të moshuar këtu. Dimër, mund të vejmë edhe një dy drita, ta shqipë da regulojmë, se është pa përfundua, si që për shqipë edhe vetë, nëjse mund të vejmë edhe një sobë në dimër, që të ngrohen të mos mbërdhin këtu. Pensionistët e lagjes Kala, të cilët deri tani qëndronin ku të mundnin ose duhet të dilnin në qendër të qytetit për të luajtur domino, si dhe për të kaluar kohën e lirë, shprehen mirënjohës për gjestin ndaj tyre. Kjo ishte më së nevojshme. Po askush nuk e kishte interesin këta vende. Nuk i ishte rënë kësaj pune. Ne falenderojmë të zotrin Nesim Peren, i cili kontriboj në gjithmonë rrim të në shi, në dëbor, në erë, në djel, u fundi në drejt të nëjnë ka ty, erini. I falenderojnë zotin Nesim. Kjo ka qenë kërkesë e herë pasesh me pensionistëve të Kalasë, kemi folur me kryetarin në bashkisë, që ka qenë gjithë njëja i gatshëm, vetëm se nuk gjenim do të sponsorit. Sponsori erdi, me të shqipë të dhja, për të bërë dhuratë. Kjo nuk është bamirësia e parë që familja e Nesim Peres realizon. Më herët ai ka dhuruar një ambulancë për spitalin dhe një tjetër do ta dhuroj ditët në vijim.